Përshëndetje të nderuar teleshikues, dhe mirë se keni ardhur në emisionin tonë Kendi Ekspertit. Do të jemi sot së bashku në këtë rubrikë Administratori, ku do bashkëbisedojmë për gjitha pyetjet dhe paqartësitë që keni për sa i përket administratorit tuaj të pallatit tuaj. Ne më presim telefonatat tuaja në numrin tonë të telefonit 044 400 100 dhe do të jeni drejt për së drejti në studion tonë. Sot kemi të ftuar një vajzë, një specialiste nga Bashkia e Tiranës. Përshëndetje dhe mirë se erdhe Klodi Shara. Përshëndetje Valbona, faleminderit për ftesën. Faleminderit juve, ndërkohë ne do ta nisim sot Klodi, do flasim më pak për sa i përket fondit komunitetit. Di që këtë javë keni kontribuar për një pallat të vjetër, i cili tashmë nuk quhet më i vjetër, sepse është rregulluar. Na tregu diçka më shumë. Atëherë javën që lam pas, mbyllëm sërish një tjetër histori suksesi për sa i përket drejtorisë sonë, që është drejtoria objekteve në bashkëpronësi, ku fondi komunitetit, siç e kemi shpjeguar dhe siç e parashikon edhe ligji, që 50% mbulohet nga Bashkia e Tiranës dhe 50% nga bashkëpronarët, është sistemuar një pallat i vjetër me sistemin kapot dhe me sistemimin e terracës. Është një nga sukseset e tjera, siç e thash edhe më përpara, gjë që i ka bërë mirë besoj të gjithë banorëve që jetojnë aty, është te rruga të Xiii Wilson, se nuk është se mbaj mend mirë rrugën, po di që është aty dhe me komentet që kemi patur nga të gjithë, ka komente goxha pozitive. S'nangele që tjetër vetëm se t'i urojmë të gëzojnë në pallatin e ri. Shumë faleminderit, vim presim të tjera fonde të tjera dhe presim me thënë drejtën kërkesa nga gjithë administratorët edhe banorët që të bëjnë kërkesat e tyre për fondin e komunitetit, sepse rradha me thënë drejtën është goxha e madhe në pritje për ta patur këtë. Megjithatë, do prekim pak edhe dua të pyes, cilat janë problemet thelbësore që kanë banorët e pallateve? Për çfarë ankohen më shumë? Janë të shumta, me thënë të drejtën, ankohen kryesisht për pjesa më e madhe, nëse do flasim në lidhje me administratorët, është pjesa e mospagesës që kanë banorët e pallatit që nuk paguajnë. Pjesa tjetër pastaj është edhe pjesa e mirëmbajtjes, ashensorave, pjesa e pastrimit, ka probleme nga më të ndryshme gjë që na përket të gjithëve ne për jetën tonë në komunitet. Dhe ndërkohë ju bëni ndërmjetësimin? Ne bëjmë ndërmjetësimin në këto momente, ndërmjetësimin mes administratorit, administratori sjell kërkesat e tij, ankesat e tij në momentin që është i licencuar nga Bashkia e Tiranës, gjen gjuhën e përbashkët me gjithë banorët. E kuptova. Doja të pyesja, deri ku është shtrirja e këtij projekti? I ka tejkaluar normat? I ka tejkaluar. Ose parashikimet që keni pasur? Parashikimet, më thënë drejtën, duke qenë që ka qenë edhe një projekt i ri për gjithë neve në fillim, ishte pak kështu si skeptike se si do shkonte si gjithë ky proces dhe gjithë ky projekt, po më thënë drejtën ka shkuar në një mënyrë perfekte, pa diskutim ka qenë një punë kolosale e gjithë drejtorisë sonë nga i pari tek i fundit. Kemi patur sigurisht dhe duar trokitje dhe ankesa nga të gjithë, por pjesa më e madhe, kryesitë e pallatit janë drejt përfundimit, ka ngelur një zonë fare e vogël për të bërë kryesitë e pallateve dhe një pjesë goxha e shtrirë është që gjitha pallatet janë me administrator, që janë të licencuar nga Bashkia e Tiranës. Janë në pritje akoma dhe disa të tjerë deri në momentin e licencimit, sepse kanë fazën e tyre të dokumentacioneve për të bërë. E kuptuam. Ndërkohë, ne do mirëpresim telefonatat tuaj të nderuar teleshikues në numrin tonë të telefonit 044 400 100 për të gjithë ju të cilët keni një pyetje, një paqartësi për sa i përket administratorit të tuaj, të pallatit të tuaj. Ne mirëpresim në studio, zënjush Klodi Shara do t'ju japi përgjigjen se si duhet veproni dhe si mund të zgjidhni problematikën tuaj. Ndërkohë, Klodi, mbjellja e pemëve, vazhdon aksioni akoma? Vazhdojmë deri në cilën datë? Ka vazhduar është deri më 21 prill, aksioni i fundit i pemëve dhe vazhdon. Shumë administratorë kanë marrë përsi për këtë gjë, me thënë të drejtën, që kanë mbjell secili nga 5 ose më shumë pemën e tyre. Ndërkohë ne do ta zgjerojmë këtë temë vetëm pak minuta më vonë. Mirëpresim telefonatën e parë për ditën e sotshme. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. E kemi telefonatën në studio. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Ju lutem audio e telefonatës në studio, pasi kemi paqartësi në dëgjimin e telefonuesit. Ndërkohë që presim sa telefonat të bëhet gati, të gjithë ju të cilët keni një paqartësi
për sa i përket administratorit të pallatit tuaj, mund na telefononi dhe mund bëni pjesë e emisionit tonë. Përshëndetje. Alo. Nuk e kemi audio në studio djema, ndërkohë që merren masa për këtë gjë, që të kemi të dëgjojmë mirë telefonatën në studio. Do hidhem sërish tek Klodi. Klodi e lam tek mbjellja e pemëve? Po, siç po e thoja edhe më përpara, çdo administrator me vullnetin e tyre së bashku me bashkëpronarët e pallateve kanë mbledhur një shumë të tyre simbolike për të mbjellë pemët dhe për ta patur si kujtim të tyre para oborrit, para hapësirave të tyre publike. Ka shkuar me shumë sukses në të drejtën, janë bashkuar, po patjetër edhe pas thirrjes kryetarit që ka bërë këtë gjë. Me të drejtën ka qenë edhe kjo një sukses tjetër që të gjithë vazhdojnë dhe i bashkangjiten kësaj nisme. E kuptova. Ndërkohë për shqetësime, se kjo është më pjesa më e rëndësishme dhe për gjithë teleshikuesit të cilët janë duke ndjekur në këto momente, kanë shprehur shqetësimet e tyre në emisionin Kendi Ekspertit. Di nga djemtë dhe vajzat e task force që janë në terren, janë duke u marrë me çdo problematik dhe duhet të di se si po ecën puna në terren edhe problemet që hasni jo vetëm që i dëgjoni në emisionin Kendi Ekspertit administratorin, por dhe ndaj punës suaj në terren. Ne një nga gjërat që bëjmë në terren, unë jam një nga pjesa e task forces që operoj në terren, jemi rikthyer sërish disa pallateve për vendimet e tyre të dyta, sepse ndodh shpesh që administratorët ose asambleja kanë zgjedhur administratorin, por varet janë dakord 51% apo jo të tyre. Kështu që në rastin konkret... E mirëpresim telefonatën në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Urime për emisionin. Ju falenderojmë. Ju na telefononi nga Tirana, besoj? Unë jam nga banori i Zverishit në Tiranë. Tek ishte një drejtori? Është Berishi. Okej, ju kërkoj ndjes. Po, cila është pyetja juaj përse përket? Unë kam një shqetësim të tillë kështu që përfaqet e pallatit për poshtë janë zënë nga lokalet. Atyre që ka qenë të gjitha janë zënë nga lokalet. Nga bashkia ka dhënë për këto zënë e hapësirave nga lokalet? E kuptuam. Ndërkohë mund t'ju bëj një pyetje zotëri, ju banoni në pallat, besoj, edhe duhet të dija nëse ju e keni zgjedhur administratorin e pallatit tuaj. Është zgjedhur, po ka administrator. Është i certifikuar nga Bashkia e Tiranës? Ai kështu thotë, jam i certifikuar, po thotë që këta paguajnë një taksë te bashkia, nuk e di ka lejuar si bashkia, po këtu janë po thonë se unë jam te pallat gjose mund ta japë emrin pallat mollash për kë. Po. Ndërkohë ju zotëri nuk keni marrë pjesë në kryesinë e pallatit, meqense shpreheni që administratori i pallatit tuaj thotë që jam i certifikuar. Ju nuk keni informacione, nuk i interesoheni për këtë administrator dhe ndërkohë fakti që ju jepni kontribut, besoj, përsa i përket mirëmbajtjes së pallatit tuaj. Po, paguajmë, jam paguar të rregullt i kontributit që më takon. E kuptoj. Mirë, ndërkohë ne do të marrim dhe një përgjigje nga specialistja jonë e ftuar në studio. Faleminderit juve për telefonatën. Faleminderit, Klodi, bëhet fjalë përse i përket territorit të poshtë pallatit që është zaptuar. Këtë gjë është edhe një nga ankesat që zakonisht banorët e kanë më së shumti, por duhet kuptuar një gjë që çfarëdo lloj ankesash dhe kërkesash kanë banorët çohet në Bashkinë e Tiranës. Fakti që zotëria e ka edhe një administrator të licencuar nga Bashkia e Tiranës, ligjërisht i takon administratorit që ankesën së bashku me numrin e protokollit të kryesisë dhe së bashku me 51% e banorëve e depoziton në Bashkinë e Tiranës ankesën që ato kanë. Domethënë duhet kemi parasysh që ankesat jo gjithmonë bëhen në mënyrë verbale apo edhe kur shkojmë ne si grup punë na ankohen neve përgjithsisht. Është diçka që e mira e të mirave është këto të jenë në letër e zeza mbi të bardhë. Sa ju shohin juve vërshojnë ka të gjitha për gjitha gjërat, qoftë edhe kanë ankesa që nuk e kemi ne në kompetencën tonë, që rasti konkret drejtoria objekteve në bashkëpunësi merret vetëm me pjesën e administrimit të brendshëm për sa i përket të gjithë pallatit, por në rastet e tilla ne gjithmonë banorëve qytetarëve u themi që kur administratori është i licencuar nga Bashkia e Tiranës dhe ka një shumicë votash të thjeshtë për miratimin e tij, ai ka të drejtën ligjore që ankesën ta çojë te zyrat pritja me qytetarën te Bashkia e Tiranës. Kështu merren më shumë parasysh kur është tjetër gjë kur çohen një ankesë me 51% të asamblesë, edhe është tjetër gjë kur një ankesë çohet në mënyrë individuale. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këtë moment së bashku në studio. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Ju përshëndes për emisionin. Ju falenderojmë. Dhe dua që t'i bëj një pyetje. Patjetër. Punojësës bashkisë. Po, ju nga Tirana besoj që telefononi.
Po, në Tiranë telefonoj. Okej, faleminderit për telefonatën. Cila është pyetja juaj, zotri? Pyetja ime është kjo që dyqanet taksohen një lloj si banorët e pallateve? Këtë pyetje kisha. Ju falenderoj, zotri, ndërkohë ne marrim përgjigje në këtë moment nga specialistja ynë. Atëherë, për sa i përket njësive të shërbimit, ka dy mënyra. Në rastet kur njësitë të shërbimit janë brenda objektit të bashkëpronësisë që përdorin ashensorin, do të thotë që pagesa është në mënyrë të barabartë njësoj me banorët e tjerë. Në rast se kemi ato njësi shërbimi që përdorin, nuk e përdorin ashensorin dhe janë në pamje të parë të pallateve dhe mund të përdorin ndoshta vetëm pjesën e pompës së ujit, ata paguajnë vetëm pjesën e shërbimit që ato marrin, që ka do të thotë marrin vetëm pjesën e shërbimit të pompës së ujit dhe paguajnë vetëm për atë pjesë. Në rast se, siç e thash dhe më përpara, ato janë brenda objektit të pallatit, e paguajnë taksën njësoj si bashkëpronarët e tjerë. E kuptuam. Mirë, do më presim një tjetër telefonat në këtë moment, një tjetër pyetje, një tjetër shqetësim të banorëve. Po, përshëndetje, mirë se erdhët në studio zonjë. Përshëndetje, unë një urime për Ju falenderoj shumë. Nga Bryli, kemi në pallatet e vjetra. E kanë të sipër problemin e administratorit, edhe i paguajnë se kanë ashtu e tjera të tjera. Kurse neve këtu nuk e dim fare zgjodhur me administratorin, por nuk merret fare me atë pallatit. Kemi problem tarasën, pra. Na pikon tarasa dhe nuk dim si të veprojmë. Na jepni një mendim nga antarja e Ekspertit, që si të veprojmë, neve jemi gati që ta bëjmë tarasën të re, që ose kam të bashkia të na ndihmoj ose ta bëjnë me gjelbërima me lukësit, si lukësit si të duan, neve jemi dakord që të kontribojmë. Vetëm duan një organizim aqë që të trajtojë. Zonjë, ndoshta nuk e dëgjuam mirë në studio, ju nuk kishit administrator të pallatit tuaj, pasi jeni në një pallat të vjetër? Neve jemi pallatet të vjetra dhe që për një administrator dy shkallët e pallatit. Mirë po administratorit që kemi të disa herë të merret me këtë punë, a i thotë unë jam të kam dhe më duket se të përshqinë të suatare. Nuk është i certifikuar kjo administrator? Nuk veprojnë në të drejtë. Nuk në verifikojnë neve. Mirë, ja, do të konsultohemi dhe me ekspertën tonë në studio. Faleminderit. Faleminderit juve, nuk e di nëse keni ndonjë pyetje për telefonatën, për të qartësuar apo jemi në rregull? Jo, jam i qartë, sepse besoj është nga ato problemet që e hasim për ditëshmëri në punën tonë. Tani, ideja është që nëse administratori është i pa certifikuar, ne nuk kemi se si ta identifikojmë këtë pallat. Në rast se këto e kanë zgjedhur një administrator dhe ai nuk dëshiron që të kryejë licencimin, prandaj zgjidhet dhe bordi drejtues i pallatit që të ketë drejtën të zgjedhë një administrator i cili ka zotësim për ta ushtruar këtë profesion. Dhe ideja është në rast se zonjë do e keni realisht një administrator të licencuar të Bashkisë së Tiranës. Pak më përpara përmendëm edhe fondin e komunitetit, Tarraca gjithsesi është pjesë e përbashkët e gjithë bashkëpronarëve. Në momentin që ato vendosin depozitat aty sipër, çfarëdo lloj problemi që duhet të ketë në Tarracë, ndahet në mënyrë të barabartë të shpenzimet që kryen për atë. Por gjithsesi në rast se ju do e keni një administrator të licencuar nga Bashkia e Tiranës, juve mund të kërkoni fondin e komunitetit që 50% e mbuloni vetë ju si bashkëpronar dhe 50% e mbulon Bashkia e Tiranës. Siç e shpjegova dhe pak më përpara, çdo ankesë që ju duhet të bëni, duhet ta protokolloni në Bashkinë e Tiranës, gjë që të merret parasysh të gjitha kërkesat dhe ankesat që depozitoni. Shumë saktë. Të falenderoj shumë për përgjigjen e dhënë. Ndërkohë ne do të presim një tjetër telefonat në këtë moment, një tjetër shqetësim. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Alo, përshëndetje, urime për emision. Faleminderit. Mirë se erdhët në studio, zotri. Ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Unë jam këtu nga Lapraka. Nga Lapraka. Cila është pyetja juaj për ekspertën tonë në studio? Pyetja ime është kjo. Po. Për këto pallatet e vjetra dy katëse. Po. Do ketë apo administrator apo ja? Për pallatet sa kaçë, zotri? Dy. Dy kaçë. Mirë. Faleminderit. Faleminderit juve.
Për pallatet dykaçe, pallatet e vjetra. Pallatet e vjetra, ligji 10.112 e thotë shumë qartë që çdo pallat do e ketë një administrator. E mira është në këto pallate të jetë një administrator i licencuar patjetër nga Bashkia e Tiranës dhe e mira është të jetë një banor i brendshëm i tyre, sepse këto i dinë më mirë problematikat që mund të kemi midis tyre. Ose mund të marrë disa pallate që mund të jenë rreth rrotull aty lagjes, por që ligjërisht çdo pallat do e ketë një administrator. Nuk do përjashtohet asnjë pallat pa administrator. Mirë, ne presim një tjetër telefonat në këtë moment. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Nga rruga Jordanise u marrim. Mirë se erdhët në studio zotëri. Neve jemi të certifikuar nga Bashkia e Tiranës. Dhe jemi zgjedhur bordin e pallatit. Po. Dhe normalisht ne zgjodhëm një administrator. Arsye letësor, administratori tani është tërhequr. U bën 6 muaj. Po. Normalisht si bord tani e menaxhojmë vetë pallatin. Pra nuk e kemi të certifikuar administratorin nga Bashkia. Në këto 6 muaj, neve vërejmë që lek e administratorit, po vetë bordi, i menaxhojmë për pallatin, dhe ne kemi një përmirësim për sa i përket shërbimit pallatit, sepse jemi mbledhur si komunitet pallatit. Po. Dhe tani, nuk e dim a është e ligjshme, a kërkohet patjetër administrator nga Bashkia, si funksionon, të desha ti nga zona. Marrim me një përgjigje, faleminderit. Kemi një paqartësi, një pyetje për ju zotrim? E kemi? Po, të lutem, edhe pak më një qartë se ndoshta nuk ju dëgjova për pyetjen që kishit. Kam pasur një administrator apo jo? Keni pasur një administrator? Administratori është tërhequr. Ndërkohë ju së bashku me bordin jeni duke u kujdesur për mirëmbajtjen e pallatit apo jo? Unë jam kryetari i bordit dhe unë jam kujdesur. Po. Dhe neve tani lek që mbledhim, i investojmë për pallatin. Po. Ka pas nevojë me pagu një administrator. Tani, a është domosdoshme patjetër që ti certifikuar një administrator? Apo ta të jepni ju shërbimin? Jam shumë e qartë. Patjetër që është domosdoshme që administratori duhet jetë i licencuar nga Bashkia e Tiranës. Ka ndodhur jo më pak problematika deri dje në shumë pallate, jo më kot u lind dhe ideja e këtij projekti dhe zbatimi i këtij ligji, sepse në disa pallate administratorët merrin të vjelura nga bashkëpronarët dhe nuk e kryenin shërbimin ashtu siç duhej, për mos thënë që kalonin deri në vjedhje të gjithë të ardhurave që mblidheshin. Administratori duhet të jetë i licencuar nga Bashkia e Tiranës, ndryshe neve nuk kemi se si ta koordinojmë punën dhe nuk kemi se si nesër pas nesër të operojmë të këto pallate nëse nuk ka administrator. Nëse ju dëshironi që të mbeteni administrator ju personalisht vetë, mund të bëhet shumë mirë një ndryshim kryesie dhe mund ta bëni vullnetarisht këtë punë. Shumë pallate e kanë zgjedhur në një formë shumë të familiarizuar, nuk është se kanë marrë një administrator për ta paguar me rrogën e plotë që na takon ligjërisht sipas shtetit shqiptar, por e bëjnë në mënyrë vullnetare, mbledhin ato të ardhura nga bashkëpronarët, edhe kujdesen për pallatin e tyre, gjë po të paktën e bëjnë dokumentacionin në Bashkinë e Tiranës dhe licencohen nga Bashkia e Tiranës. Domethënë ky është një kusht thelbësor dhe kryesor. Këto rregulla duhen plotësuar. Këto rregulla duhen plotësuar. Po, kemi telefonatën? Po, zotri. Jeni në studio? Po. Alo. Jam ponë. Po. Të lutem. Neve jemi të certifikuar nga Bashkia, pra jemi zgjedhur nga Bashkia. E kuptoj, zotëri, ju jeni certifikuar, jo nuk jeni ju i certifikuar, ju jeni të protokolluar si bordi drejtues i pallatit, jo si administratori i pallatit. Unë në bazë të ligjit 10-12. Është 10-112, por jeni të protokolluar si kryesi e pallatit. Çka do të thotë që jeni bordi drejtues që monitoroni punën e administratorit. Në bazë të këtij ligji, të lutem zëj, në bazë të këtij ligji, bordi, unë jam kryetari i bordit, bordi ka drejt të zgjedhë administratorë. Po, je shumë i saktë. Dakor? Dhe të zgjidhet
me 2/3 e pjesëmarrëve. Po. Dhe në mbledhjen e dytë, në rast se nuk është me 1/3, po. Me praninë. Neve këtë e kemi bërë. Dhe ne jemi të regjistruar në bashki si borë, dhe tani neve me që administrator nuk gjenë dot, nuk e merë kush për sipër, e kemi zgjedhë këtë rrugë. Dhe mendoj që nuk ka një problem këtë mes. Jo, problem ka zotëri, sepse ligjërisht... Neve lutëm, zonjë, pra se diskutohet, që të punëtohet një, atëre, se ato lekë mos investon për pallatin, bashkia neve nga përgjigjet, për dëmet për gjitha. Bashkia përgjigjet për fondin e komunitetit, për pjesën e fasadës dhe sistemit kapot, pjesë që dahet 50% nga ju dhe 50% nga Bashkia e Tiranës. Pastaj, përsa i përket pjesës e bashkëpronësisë, është bashkëpronësia, ju takon juve zotëri, nuk është pronë publike që të takoj Bashkisë së Tiranës. Bashkia përgjigjet vetëm për pjesën e fasadës, dhe si ta shpjegova dhe më përpara, ju nuk jeni i certifikuar si administrator, ju keni një kryesi me numër protokollin e Bashkinë e Tiranës, çka do të thotë që jeni të regjistruar në librin e kryesisë, por nuk jeni me administrator. Kështu që ju duhet patjetër ta zgjidhni një administrator që të jetë i certifikuar nga Bashkia e Tiranës. Besoj që u qartësua zotëri dhe morët ju... Në rast se, më falë se po zgjatëm. Po, e fundit kjo. Në rast se, neve nuk kemi nevojë për administrator, po e menaxhojmë vetë. Në rast se ju nuk e zgjidhni një administrator të certifikuar, përsa i përket hakur kohor që Bashkia e Tiranës dhe ligji 10.112 ju toleron, i takon të drejta, targeti i kalon Bashkisë së Tiranës që nese pas nesër t'ju sjellë një administrator të licencuar të Bashkisë së Tiranës. Megjithatë janë procedura që duhen bërë, ju shumë mirë bëni që kontriboni edhe kryeni këtë lloj funksioni, po pse jo ta certifikoni zotëri? Besoj që nuk ju krijon problem, ose pse shqetësoheni për këtë gjë, nuk e di, se telefonata besoj që është larguar. Megjithatë unë ju përgëzoj për iniciativën tuaj dhe që shërbeni pallatit tuaj. Ndërkohë, mirëpresim një tjetër telefonat, një tjetër pyetje në këtë momente. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje, urime për emisionin. Zonë, mirë se erdhët në studio. Kisha një pyetje unë, në qoftë se patjetër në një pallat nuk pranojnë domethënë të gjithë banorët, se nuk të kuptojnë një sande, një këtë kur thonë, edhe kuptojnë. Atëherë bashkia a mund të futet vetë përgjegjës pallatit? Ju nuk keni një administrator pallati zonë? Fare nuk kemi. Nuk keni. Fare, po bëjmë 10 vjet në një pallat edhe nuk kemi. Pallati vjetër i ri? Jo, është pallat i ri, po pallat i ri 7 kat. Në cilën zonë të Tiranës banoni ju? Pallati Katalena. Te ka fresk nga... Te fresku? Te Saraku që e thonë. Oke, mirë. Ne të falenderojmë shumë për pyetje, në këto momente do marrim një përgjigje zonjë. Faleminderit. Zonja i bërë një pyetje shumë të saktë faktikisht, gjë që ndodh rëndom në përgjithëta pallatet e Tiranës. Ne si task force më kot kemi operuar duke i rikthyer sërish pallateve për herë të dytë, që të vim në ndihmë qytetarëve që të zgjedhin një administrator të licencuar, ose nëse kanë në brendësi të tyre, ose jo, japim ne listën tonë të administratorëve. Në rast se 51% që i asamblesë nuk bie në dakordsi për një administrator që vetë këta dëshirojnë, siç e shpjegova edhe pak më përpara, targeti i kalon Bashkisë së Tiranës të sjellë një nga kompanitë që janë të licencuara dhe merret posaçërisht vetëm me pallatet që nuk e kanë një administrator të tyre personal. Mirë, presim një tjetër telefonat në këtë momente. Përshëndetje. Shumë probleme sot. Ndodhin për ditë me thënë të drejtën këto probleme dhe unë... E rëndësishme që ne të japim zgjidhje. Ne jemi mësuar me gjithë këto problematika, janë të shpeshta që hasim gjatë punës tonë në terren. Terreni ka dhe të mirat dhe të këqijat e veta patjetër, por që është eksperiencë shumë e bukur që mësojmë gjithë probleme, se ndoshta kur i prek kupton edhe më shumë problematikat se sa kur i ke të dëgjuara. Mirë, me presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. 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 Zonjë, mirë se erdhët në studio. Urime për emisionin. Ju falenderojmë. Ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Përshëndetje. Po. Urime për emisionin. Po, kemi pak vështirësi në dëgjim në studio nga telefoni juaj, pasi bën shumë zhurmë, nuk e di se si dëgjohet nga televizori, por
kam një pyetje. Po, cila është? E bëjmë shpejt e shpejtëzojmë? Shpejt, po ta bëja. Po të ketë mundësi. Patjetër, kemi këtë zhurmë në studio edhe prandaj për të Kam një pyetje. Më në fund, ju dëgjojmë tani, merrni kohën e duhur, ju dëgjojmë shumë mirë zonjë. Cila është pyetja? Po të ketë mundësi. Po të bëj një pyetje. Po, cila është ajo? Dua që kam 3 muaj, nuk marrë dot në telefon në mëngjes atje në Andi. Edhe kam një problem. Tek Andi, tek emisioni mëngjesit? Në mëngjes. Po mirë. Të lutem shumë, baje këtë numrin tim edhe jepja të më marri. Patjetër. Se kam një problem shumë të madh. Jam një pensioniste. Ne të falenderojmë shumë zonjë për telefonatën, faleminderit që na ndiqni programacionet tona, patjetër doja kalojmë dhe kolegu ton Andit, ne të falenderojmë dhe të përshëndesim shumë. E përshëndesim telefonuesën dhe falenderojmë që na ndjek, ndërkohë. Në to që ka shikueshmëri. Është një ndër emisionet më të ndjekur të Andit dhe ju vetëm të gjitha emisionet që transmetohen në Report Televizion, dhe ne ju falenderojmë shumë që keni zgjedhur Report Televizion për t'u informuar mbi gjitha. Përshëndetje telefonata e radhës. Po. Zotëri, jeni në studio, mirë se erdhët. Po të thonë ma pak telefon. Zotëri, jeni në studio? Përshëndetje. Po, ju lutem, shumicën e rasteve i them telefonuesve ngrihni zërin, për ju uleni në këto momente. Jo kam tullur zërin. Okej, atëre, ju na telefononi nga cila zonë e Tiranës? Ne jemi këtu Kalidemi. Kalidemi. Cila është pyetja juaj për administratorin tuaj? Ne dëshim të dinim që për të zgjedhur një administrator, jemi në rreth 4 pallate. Çfarë kushtesh duhet të ketë administratori, patjetër licencë apo një normal, që të jetë jashtësimuar me shkollën? Do të marrim përgjigje në këto momente nga zonjush Klodi. Atëherë, administratori duhet të plotësojë disa... Faleminderit juve për telefonatën. Faleminderit juve, zotëri. Duhet të plotësojë disa kushte për të qenë edhe i legjitimuar nga Bashkia e Tiranës. Duhet të ketë minimalisht shkollën e mesme, duhet të marrë dëshminë e penalitetit, duhet të plotësojë dhe një kurs 1 mujor ose ndoshta 3 mujor, varet në bazë të kurseve, sepse janë disa lloje, është disa kurse të trajnimit, që administratorët duhet ta ndjeki për të kuptuar dhe për të mësuar më tepër mbi administrimin e pallatit. Mbas certifikimit të këtij kursi dhe mbas plotësimit të dokumentacioneve përkatëse, siç e thashë, ishte dëshmia penalitetit që nuk është në gjendje gjyqësore, dorëzohet në Bashkinë e Tiranës dhe mbasi bëhet verifikimi i gjithë dokumentacioneve përkatëse që ka dorëzuar, atëherë edhe certifikohet nga Bashkia e Tiranës. Besoj që telefonuesi ishte interesuar ndoshta për të bërë administrator dhe shumë mirë bën. Shumë mirë bën që mendon për të shërbyer. Jo, shumë mirë, po minimalja dua të theksoj që është shkolla e mesme, sepse na ka ndodhur shumë problematika që vetë administratorët nuk e kanë pasur shkollën e mesme dhe është një çik kështu do të thonë është kështu problem për administratorët se edhe kanë bërë për kaq vite dhe por është një kurs i domosdoshëm që ne nuk bëjmë dot ndryshe nëse nuk e kanë shkollën e mesme. Me shkeljet e tilla. Mirë, presim një tjetër telefonat në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Mirë, ndërkohë, besoj që administratori është dëshira për të bërë administrator nga një ranë dhe shumë mirë bëjnë. Por ama zgjidhet pikëpari zgjidhet kryesia e pallatit dhe më pas është hapi administratorit. Si funksionon? Neve operojmë duke bërë mbledhjet e para nëpër pallate, që duhet të mbledhet me një shumicë të thjetë votash 2/3 e banorëve për të zgjedhur bordi drejtues i pallatit. Çka do të thotë që bordi drejtues i pallatit monitoron punën e administratorit. Pastaj çdo vendimarrje që merret më vonë për çfarëdo lloj gjëje që i përket hapësirave të tyre, duhet të jetë bashkangjitur 51% që i bashkëpronarëve. Domethënë që nuk vendos kryesia bordi drejtues për pallatin, por kryesia së bashku me 51% e administratorit. Në rast se mbas 2 mbledhjeve ne nuk kemi zgjedhur një kryesi, pallati quhet i dështuar, gjë që i ka lënë kompetencë Bashkisë së Tiranës. E kuptova. Shumë pak. Hidhemi tek telefonata e radhës në këtë moment. Përshëndetje. Përshëndetje telefonata. Alo. E kemi po, zotëri, mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Përshëndetje. Ishte të një pyetje. Patjetër, cila është ajo? A e ka rrogën shku sonin katunari. Sa e ka rrogën kush?
Qa ka rogën kryeministri Shoku Rama dhe Gramosuçi? Qa ka pensionin katonari? Ne të falenderojmë shumë për telefonatën zotëri, shpresoj ta gjeni këtë përgjigje diku tjetër, sepse ne flasim për administrimin e pallateve, për rrogën e një administratori mund t'ja u themi, por që këtë nuk pyetje suaj nuk japim dot një përgjigje. Të falenderoj shumë edhe kalofshi sa më mirë. Me presim të tjera telefonata në numrin tonë të telefonit 044 400 100 për të gjithë ju të cilët keni një paqartësi për sa i përket administrimit të pallatit tuaj, për administratorin e pallatit tuaj, kemi të ftuar në studio specialisten e Bashkisë së Tiranës, zonjush Klodi Shara. Përshëndetje zotëri dhe mirë se erdhët. Mirë. Mirë se erdhët në studio. Ju nga cila zona e Tiranës në telefononi? Të rrugë të shkolla bashkuar. Po, cila është pyetja juaj? Pyetja ime është kjo. Po. Çfarë do të ketë administratori lutem? Çfarë duhet ketë administratori? Për t'u zgjedhur. Ne e cekëm pak a shumë këtë pyetje që ju po na bëni, ndërkohë kam një pyetje unë për ju. Ju e keni zgjedhur administratorin e pallatit tuaj? Jo, këtu s'ka fare ambasadora. Merë vesh njeri këtu është një lëmi pa parë, këtu as ka kosha, as ka absolutisht një fa regullë në kapsu. Po, është dikush që merret me mirëmbajtjen e pallatit tuaj, zotri? Zoni, këtu as ka pallatit, as rrugës. Ju jetoni në pallat, besoj, apo në shtëpi private? Po, në pallat. Në pallat. Pallati është 5 katësh. Pallati është 5 katësh. Mirë, zotri, do të marrim përgjigje nga specialistja jonë, ne të falenderojmë shumë për telefonatën. Atëherë, siç e tham edhe më përpara që përveç një sër dokumentacionesh që administratori duhet të plotësoj për të depozituar në Bashkinë e Tiranës, kryesorja dhe më kyçe është që duhet të ketë miratimin e 51% të asamblesë së bashkëpronarëve. Në rast se ky 51% që nuk depozitohet në Bashkinë e Tiranës, ne nuk e marrim për të mirëqenë që banorët e dëshirojnë atë si administrator, kështu që grupi i punës shkon në për këto pallate që e verifikon edhe një herë si çështje nëse banorët janë apo jo dakord. Në rast se ky 51% nuk mblidhet qoftë edhe në prezencën tonë, atëherë do të thotë që pallati është pa një administrator të certifikuar. Por në rast se ju keni dhënë ato ankesat për sa i përket administratorit, mund të depozitoni shumë mirë tek Bashkia e Tiranës dhe i kalojnë të gjitha kompetencat drejtorisë tonë për t'ju kthyer një përgjigje, ose së bashku me kryesinë e pallatit që juve keni, me numrin e protokollit që keni si shkallë, mund t'ja depozitoni Bashkisë së Tiranës ankesat për sa i përket administratorit të pallatit, nëse keni pa kënaqësi, keni edhe të drejtën për ta hequr dhe nga roli i tij si administrator. Mirë, kam një pyetje në këtë moment e cila na ka ardhur nga gjithë ata që na ndjekin nëpërmjet linkun tonë në shqiptaria.com dhe pyetja është kjo. Pyetja është thotë, në lagjën time u bën më shumë se 6 muaj që kemi zgjedhur kompaninë administruese, por nuk duket gjikundi. Si veprohet në tilla raste? Është e njëjta përgjigje që thash edhe pak më përpara. Në rast se çfarëdo lloj administratori të jetë, si fizik, qoftë edhe juridik, juridikët janë kompanitë dhe fizikët janë personat fizik, administratorët person, i bie që kërkesa së bashku me numrin e protokollit që ka kryesia e pallatit dërgohen tek Bashkia e Tiranës dhe pastaj i ngarkohen drejtorisë tonë si ankesa të banorëve. Në rast se keni një 51% të këtyre ankesave, ne do vim së bashku me grupin e punës kush e ka pasur zgjon për ta verifikuar nëse kompania apo personi fizik nuk e ka kryer detyrën siç duhet, keni të drejtën tuaj për ta shkarkuar si administrator, qoftë fizik apo juridik. Ne falenderojmë shumë për pyetjen vajzës e cila na ka shkruar në adresën tonë të Facebookut tek shqiptaria.com. Ndërkohë, mirëpresim telefonatën e radhës në këtë moment. Përshëndetje. Shëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Ju urojmë për emisioni. Ju falenderojmë. Ju nga cila zonë e Tiranës na telefononi? Tek ishte restoranti vjetë Durrësi. Dhe cila është pyetja juaj për specialistën tonë? Shqetësimi në shkyri. Po. Ne banojmë në katin e 5 dhe taraca është, jemi 4-5 hyri atje dhe vjen puna që kopshia për pjesëtarët e pallatit nuk mbajnë asnjë përgjegjësi për dëmtimin e sodetës dhe taracës. Taracës. Tani bashkia
nuk në asnjëherë ta ribëjmë vetë, ta punojmë vetë, edhe kryesorja është se atje nuk aktivizohen në të tërë ditonat që thomi neve. Tani si mund të zgjidhe se ajo pikor. Ju keni një administrator pallati, zotri? Jo, janë pallate të vjetra. Pallate të vjetra janë pallate të vjetra dhe nuk ka administrator. Nuk ka. Dhe hyrjet dhe familjarët janë të paktë, këto apartamentet janë të paktë në pallate të vjetra. E kuptuam. Mirë, ne të falenderojmë shumë për pyetjen tuaj, ndërkohë marrim një përgjigje nga specialistja ynë. Faleminderit. Unë citova dhe pak më përpara që terraca është pjesë e përbashkët e të gjithë banorëve, nuk është individuale. Në rast se këto kanë probleme tek terraca e tyre, e mira do jetë që pas rregullimit të tyre shumat të ndahet në mënyrë të barabartë për sa i përket dëmit që mund të ketë terraca. Pastaj edhe e citoj edhe një herë tjetër që bashkia do ndërhyjë vetëm në rastin kur ju do keni një administrator të legjitimuar, gjë që do të thotë mund të përfitoni fondin e komunitetit që është 50% bashkia dhe 50% ana e bashkëpronarëve. E kuptuam. Mi presim të tjera telefonata në numrin tonë të telefonit, cili është afishuar poshtë ekranit tuaj. Përshëndetemi me njëherë me telefonatën e radhës. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio, zotri. Mirë se gjeta. Ju nga cila zonë e Tiranës në telefononi? Janë të këtu ke rajoni 4, rruga Vajgjel Sapo. Cila është pyetja juaj për specialistën tonë? Pyetja ime është kjo. Po. Po. Ju lutem na dëgjoni nëpërmjet të telefonit dhe jo nëpërmjet televizorit, në mënyrë të tillë të kemi një bisedë të qartë. Po, ja, po e ul televizorin. Ju falenderojmë, ndërkohë që ne presim pyetjen tuaj për sa i përket specialistës së ftuar në studio, zonjush Klodi Shara. Po. Alo. I ulim zërin televizorit, zotri? E kam ullur komplet. Po, atëherë pyetja juaj, cila është? Pyetja ime është kjo. Jemi në një pallat te rruga Vajgjel Sapo. Pallati është 5 kaq, edhe mbi 5 kaqin është bërë dhe një shtesë tjetër pa disa vite dhe është bërë 6 kaq. Po. Tani, ky pallati jonë është me tulla me silika, tulla të bardha. Po. Mirë, po duam që ta sudatojmë. A e merë përsi për bashkia për sudatimin e këtij pallati? Nga anë jashtme? E kuptuam pyetjen tuaj. Sepse, për arsye se në kohën e dimrit është me shumë lagështi hyrjet. Sepse tulla fizi shumë lagështi. Kurse në periudhën e tajt është shumë nxehtë. Kështu që mendojmë që të t'i bëjmë një sudatim nga anë jashtë. A e merë përsipër bashkia një gjë të tillë? Ju kuptuam, zotri, ne ju falenderojmë shumë për telefonatën tuaj. Edhe faleminderit për pyetjen që bët në studio. Po. Do më duhet të përsëris përgjigjen prapë, patjetër që bashkia e merr përsipër këtë gjë, e merr përsipër vetëm atëherë kur ju keni një administrator të licencuar nga Bashkia e Tiranës. Çka do të thotë që gjithë dokumentacionin përkatës që dorëzohet, depozitohet në Bashkinë e Tiranës e dorëzon administratori. Dhe në rast se juve jeni në dakordsi 100% si asamble për të patur fondin e komunitetit, Bashkia e Tiranës ndërhyn për pjesën e fasadës dhe sistemit kapot. Ndërkohë, ne do më presim një tjetër telefonat në këto momente, një tjetër pyetje. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotri, mirë se erdhët në studio. Unë të nga Laprak. Nga Lapraka? Po, dhe jam dakord me këto administratorët e gjithë. Po? Po si besë katëve të para që na i kanë bloku komplet, i prishin nga bashkia, edhe prap i kanë rrethu gardhën. Katët e para? Po. Po. Cila është pyetja, zotri? Si do të bëhet në këto katët e para që na i kanë bloku komplet nga Bashkia e Tiranës dhe janë rregulluar sërish? Në ç'kuptim, më falni se nuk po ju kuptoj si janë prishu katët e para. Në ç'kuptim? Katët e para, të apartamentit, na i kanë këptu komplet, pjesat poshtë me lujtënit e gjitha i kanë rrethu me gardhinë. Am kupton? Kanë bërë investim në katët e para, zotri, do në thoni? Rrethime, më i duhet të kanë Rrethime. Aktivitet janë të baqe. Ka që fëmijët kanë ku duhin, s'ka ku bëjnë.
Ndërkohë, pyetja e kuptuam, ndërkohë, pyetja ime për ju zotëri është nëse ju keni zgjedhur një administrator pallati? Jo, ne nuk e kena zgjedhur atë, se nuk të dëmë telash administratori me kompjuter parë. Vetëm për këtë problem. Mi pra, detyra e administratorit kjo është që ka kompetenca ligjore përsa i përket ankesave dhe kërkesave që keni juve. Në rast se do keni një administrator të licencuar, po e theksoj sërish këtë gjë, ankesat depozitohen në Bashkinë e Tiranës. Ju duhet të keni një numër protokolli si kryesi të pallatit. Nuk e di, ju i keni një bord drejtues të pallati juaj apo jo? Po kena një bord, që administratori do të vrajt me kompjuter poshtë. Në rast se nuk e keni administratorin dhe keni vetëm një bord drejtues... Tashi do të marri pjesë bashkia për prishjet e gardheve. Po pra, po, do marri... Jam shumë dakord të ri dhe bashkia do marri pjesë, po duhet bërë pak edhe në mënyrë ligjore kjo ankesa juaj, jo nëpërmjet televizionit, apo kur vim neve aty. Duhet bërë dhe një shkres nga ana juaj, gjë që depozitohet tek pritja e qytetarit e Bashkia e Tiranës, që të keni dhe një numër protokolli për ankesën tuaj dhe të vi dhe grupi i punës për inspektimin për sa i përket problemit që keni ju në shkallën tuaj. Mojtë bashkia i ka prish një herë, i kanë bë prapë. Megjithatë ne duhet ta çojmë si shqetësim dhe njërë në Bashkinë e Tiranës, edhe për të ardhur për zbarkuar vajzat dhe djemtë e task force-us, ndoshta nuk është kompetencë e tyre, por megjithatë për të parë terrenin, edhe shpresoj që të gjeni një zgjidhje zotëri, sepse është e drejtë ankesa juaj që po bëni dhe shpresoj që të mos keni pengesa edhe jo këto rrethime në katin e parë nga banorët e tjerë të pallatit tuaj. Të marrim telefon. Zotëri, ekziston dhe Tirana ime, me sa di unë, Klodi, është ajo me fotografi që raporton në Kore Rekord? Po, raporton edhe aty tek portali Tirana ime, të gjitha ankesat apo problematika që kanë banorët, në përgjithësi i kanë quar dhe me fotografi aty dhe më pas kanë shkuar varet se cila drejtoris i përkasin këto ankesa, sepse jo të gjitha i përkasin bashkëpronësis, i përkasin drejtoris urbanistikës, i përkasin ujësjellësit, më thënë ka disa drejtori që mbulon Bashkia e Tiranës dhe varet se kujt i delegohen problematika që keni ju zotëri. Megjithatë mendoj që ankesa juaj është e drejtë, kështu që mirë do ishte ta dërgoni te Bashkia e Tiranës për të marrë dhe një numër protokollit të saj me ankesën përkatëse. Ndërkohë ne do të presim një tjetër telefonat në këto momente, një tjetër shqetësim. Përshëndetje. Alo. Zotëri, mirë se erdhët në studio. Kush administron administratorin e para? Po? A i duhet të si punë e këti... Po? Edhe njërë pyetja, pasi kemi shumë paqartësi dëshim në studio. A me të nësate pozitiv administratori? E kupton pyetjan? Ja. Djemt në ndihmojnë në këtë momente përse përket pyetje, sepse ne kemi... Ja, se mund. Administratorin kush administron? Kjo ishte pyetja juaj. A i njifet a i njifet vjetërsi pune administratorit për pension? A i njën si vite punë administratorit për pension? Një, e dyta, a është partijak administratori? A është partijak administratori? Gjë! Po. E treta, si vendosen fonde për pagu puna ato banorët për pallatin? Ishtë shumë e qartë, zonë. Keni ndonjë pyetje tjetër? Patë 3 pyetje desha. Ne të falenderojmë shumë edhe ndërkohë marrim përgjigje nga specialistja jonë. 3 pyetje nga zonja. Ti përgjigje njëra nga pyetjet sa është partijak administratori, unë duhet të them që jo, nuk është partijak administratori, sepse jo më kot i lihet banorëve për ta bërë zgjedhjen e tyre ndaj administratorit. Çka do të thotë nëse ju keni një banor tuaj, do zgjidhni atë si administrator, nuk mendoj se është partijak në të tilla raste. Nëse zgjidhni edhe një kompani, prap mendoj që nuk është partijak. Por gjithsesi, administratori zgjidhet me shumicë votash nga Asambleja e Bashkëpunëtarëve, kështu që nuk është partijak. Vitet e punës, kalojnë të pika e dytë, për sa i përket administratorit, duhet të kemi parasysh një gjë që në rast se administratori merr më shumë se një pallat, është detyruar ligjërisht të hapë një numër nipti pranë qendrës kombëtare të biznesit dhe në momentin që depoziton të gjithë të ardhurat dhe bën pagesat e tij minimale rrogën bazë që kemi ne si shtet, atëherë i njifen vitet e punës. Po në rast se nuk është me numër nipti dhe e bën në mënyrë vullnetare këtë lloj gjëje,
nuk ka se si të njihen vitet e punës. Pagesa e administratorit del nga bashkëpunëtarët, nga banorët e pallatit. Administratori ka të drejtën të ketë më shumë se një shkallë, më shumë se një pallat, në rast se nuk i mjaftojnë të ardhurat nga njëra shkallë, mund të marrë disa të tjera derisa të arrijë qëllimin e tij për sa i përket rrogës që ai pretendon. Ishte shumë e qartë, falenderoj shumë për sqarimin e duhur që na dha, ndërkohë ne presim një tjetër telefonat në këtë moment. Përshëndetje. Alo. Përshëndetje, më mirë se erdhët në studio. Po, përshëndetje. Po. Të lutem, kam një pyetje për ju. Patjetër, cila është pyetja juaj, zotëri? Atëherë pyetja ime është, unë jam një administrator që të ka shkruar në zonën e liçenit pak. Më dëgjon? Ndërkohë, problemi që ndron banorët nuk qëndron korrekt, edhe të bordi drejtimi është shkruar dhe më ka thënë mua banorët nuk qëndron me pagesën. Si mund të veprojmë këtë? E kuptuam pyetjen? Nuk e kuptuam. Nuk e kuptuam, asaj rade. Është administrator, ju zotëri? Po, është administrator. Jam administratori certifikuar dhe i zgjedhur nga bordi drejtimi një pallati. Kënaqësi që flasim me një administrator. Ndërkohë ju keni problem me banorët që nuk ju japin lekët, nuk kontribuojnë? Nuk e kryen pagesën. Nuk e kryen pagesën. Në cilën zonë të Tiranës jeni i zgjedhur administrator, në cilin pallat? Mirë, me marrim përgjigje me njëherë nga zonjush. Klodi? Si që kemi shpjeguar edhe në përmbledhjet që ne bëjmë, administratorët e kanë të përditshëm, të përmuajshëm këtë problem, me thënë drejtën, që shumica e banorëve nuk paguajnë. Ligjërisht është që për banorët që nuk paguajnë, 1 deri në 3 muaj u bëhet një tërheqje vëmendje nga kryesia së bashku me banorët, për çështjen e pagesës, në rast se kalon kamat vonesë gjop deri në përmbarim gjyqësor për çështjen e mospagesës. Të gjitha këto emra shkojnë nga administratori së bashku me 51% që në asamblesë dhe depozitohen prapë në zyra veprimbaruese. E kuptuam. Por gjithsesi është edhe një nga gjërat që Ministria e Brendshme së bashku me Bashkinë e Tiranës është në bashkëpunim për çështjen që të gjithë për banorët që nuk paguajnë të kalojë tek fatura e ujit pagesat. Në mënyrë që administratori ta ketë një mënyrë vjelje më të saktë dhe ta bëjmë punën më korrekte. Mirë, do me presim telefonatën e fundit në këto momente, edhe pse jemi në limit kohës, dëshiroj që t'jap edhe një hapësirë, një zë tjetër, një pyetje tjetër, një sqarim në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje. Zonjë, mirë se erdhët në studio, ju lutem pyetja juaj për sa i përket administratorit tuaj të pallatit. Unë jam një banore e Tiranës. Po. Jam një banore e Tiranës. Po, pyetja. Punoj në unë që në Tiranës. Edhe njerë ju lutem mbajni mirë telefonin, ku punonim? Ja, duhet të presë të vaja. Ka kriterës duhen, Kemi shumë paqartësi me dëgjim. Është telefonat nga Greqia? Unë jam në Greqi. Ju telefononi nga Greqia në këto momente, zonjë, prandaj kemi dhe paqartësi në dëgjim në studio, ndoshta. Po, atëherë për çfarë ishit interesuar për të bërë pyetjen tuaj, ju lutem? Zonjë, e kemi telefonatën në studio? Megjithatë unë të përshëndes shumë fort zonjë, faleminderit që e bërë pjesë e emisionit tonë, një telefonat. Nuk e kuptuam pyetjen tuaj zonjë, na vjen keq. Ne të falenderojmë shumë që u bët pjesë e emisionit tonë, të përshëndesim shumë fort, ndërkohë do të ritelefonoj unë, numrin e telefonit e kemi, edhe do të marrë pyetjen tuaj dhe do ju kthej përgjigje me anë private. Faleminderit shumë, ndërkohë, diçka të fundit për të na i thënë, Klodi, ndonjë mesazh? Unë dua t'i them të gjithë qytetarëve të Tiranës që ta përqafojnë të nisë që ne kemi marrë prej gati 2 vjetësh. Do doja shumë që administratorët të licencohen në mënyrën e rregullt të tyre. Do doja që bashkëpunëtarët e tyre të bëjnë pagesat në mënyrë që të kenë edhe një shërbim sa më të saktë dhe më të pastër për ambientet e tyre ku ato jetojnë. Dhe të doja që për çdo ankesë që ato të kenë, të mos hezitojnë t'i sjellin në drejtorinë tonë, se jemi të gatshëm për t'i ndihmuar në çfarëdo lloj momenti. Ishte kënaqësi që ishim sot së bashku në studio. Faleminderit. Ju uroj punë të mbarë. Edhe unë juve.
Të nderuar teleshikues, ju falenderojmë shumë për vëmendjen tuaj, falenderoj Butik Dorën e cila mëson me shëntimën. Takimi jon i radhës do jetë ditën e premte, deri atëherë mirupafshim.